kjo një dritje shile apo një hap pozitiv edhe drejt antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës, si kundër ka aplikuar për antarësim që në maj të vitit 2022, si e shini klimën, pra po lëviz diçka pozitivisht për Kosovën, qoftë me dialogun, qoftë me liberalizimin e vizave, apo më tej në të ardhmen me antarësimin në institucionet e Bashkimit Evropian? Absolutisht po, do më thonë, lëvizet e fundit që kanë të bëjnë me dialogun Kosovë-Sërbi, dakordimet që janë bërë nga ana e kryeministrit Albin Kurti së bashku me presidentin e Serbisë zotin Aleksandar Vučić, pastaj marrëveshja apo le të themi dakordimi që pritet të nënshkruhet deklarata për personat e pagjetur janë lëvizje natyrisht që kanë të bëjnë edhe me perspektivën evropiane. Unë i kisha ndarë çështjen e liberalizimit të vizave me antarësimin e Kosovës le të themi në Bashkimin Evropian, që është proces që do të zgjasë shumë, edhe këtu e ju e dini fare mirë se cilat vendet të Balkanit janë më afër, Shqipëria me Maqedonia e Veriut, Mali zihet, të gjitha këto, por natyrisht që te Kosova dhe Serbia është pak diskutabile, sepse nëse nuk ka perspektivë në dialogun Kosovë-Serbia, atëherë nuk do të ketë as perspektivë sa i përket të ardhmes në Bashkimin Evropian. Sa i përket Këshillit të Evropës, mendoj që kjo çështje ka të bëjë edhe me përkrojen që do ta ketë Kosova nga shtetet antare, kryesisht le të themi lobuse që i kanë ndihmuar Kosovës ndër vite, sepse ju e dini që numrat aty janë shumë të rëndësishëm. Tashmë që Rusia nuk është pjesë e Këshillit të Evropës, gjasat për Kosovën janë shumë pozitive, por pa përkrojen e shteteve mike dhe të mëdha që janë brenda antarët Këshillit të Evropës, nuk mund të ketë lëvizje. Shpresojmë që kjo çështje të përshpejtohet, ende nuk dihet se a do të ketë diçka konkrete, të paktën nuk është thënë zyrtarisht apo edhe jo zyrtarisht që ne kemi gazetarët në Kosovë. Po duket sikur ka një sinjal, zoti Ajrullau, kjo për faktin se ministri jashtëm i Serbisë, zoti Dačić, ditën e djeshme deklaroi se nuk do të merrte pjesë në 20 vjetorin e antarësimit të Kosovë të Serbisë ndjes në Këshillin e Europës në Strasburg, për shkak se kishte sinjale pozitive se mund të jepej Kosovës drita jeshile për antarësimin në këtë institucion, por ndërkohë është anulluar ky vendim dhe zoti Dačić ka shkuar. Le të themi është ndjerë, ka pasur realisht sinjale pozitive për këtë hap drejt Kosovës. Ka qenë një lloj presioni bër nga ana e Serbisë për Brukselin, si e keni lexuar aty? Atëherë, nëse mund të thuhet kjo presion, kjo është shumë keq, sepse ja pse është keq. Kosova dhe Serbia janë dakorduar për propozimin e Bashkimit Evropian, në të cilin propozim është edhe pika ku thotë që Kosova apo edhe Serbia nuk i pengon njëra tjetrës për ecje para. Kjo i bie që Serbia nuk po e zbaton marrveshjen, të cilin është dakorduar presidenti i Serbisë zoti Vučić, dhe po lobon për shënjohet Kosovës, për pengesa në antarësimin e Kosovës në organizata evropiane dhe ndërkombëtare apo evropiane, siç është kjo ndërkombëtare, siç është kjo te Këshilli i Evropës dhe në me NATO-n dhe të tjera. Pra po i bie që nuk ka zbatim të marrveshjeve të cilat janë dakorduar të dy palët.